Ndërkohë që shoqatat e futbollit janë nën presion për të votuar njerëzit që kërkojnë Erjon Veliaj, në Durrës do të shqyrtohet masa ndaj atij që akuzohet se ka vendosur lëndë eksplozive në derën e banesës së presidentit të FSHF-s Armando Duka. Do të shkojmë me kolegun Edison Vatnikaj, i cili po e ndjek nga afër edhe çështjen. Edison, përshëndetje. Të përshëndes Sebastian, në fakt masa për Arlen Hasane, 34 vjeçari, i cili dyshohet si autori i vendosjes së një lëndë plasëse në banesën e kryeut të Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka, është caktuar që të zhvillohet ditën e nesërme në orën 10. Kjo masë pra ishte planifikuar që të zhvillohej sot në gjykatën e Durrësit, por për shkak se janë siguruar disa prova të reja nga ana e mbrojtjes, është bërë e mundur pra edhe që seanca të shtyhet nesër në orën 10. Në fakt, Ora News ka siguruar disa pamje të reja filmike në të cilën tregojnë lëvizjet e Arlen Hasane, 34 vjeçarit, para dhe pas momentit të shpërthimit të lëndës plasëse. Sigurisht në këto pamje të kamerave të sigurisë janë të shënuar edhe data dhe ora eksakte ku ka lëvizur Hasane, ashtu si që në fakt edhe mbrojtja pretendon, por edhe i vetë personi pretendon se nuk ka lidhje fare me shpërthimin e banesën e Zotit Duka, po ashtu edhe Duka është shprehur që nuk e njeh fare këtë person. Tashmë duhet që nga ana e avokatit mbrojtës dhe nga ana gjykatës është caktuar një ekspert për rishikimin edhe njëherë të gjitha pamjet filmike, nëse konstatojnë pra me një orar të njëjtë dhe me një datë të njëjtë, dhe sigurisht që nesër do të ketë edhe një shqyrtim edhe të seancës. Unë kisha mundësi të komunikoja për disa minuta me një nga ta afërmit e Arjen Hasanajt, në fakt të cilët na është komunikuar që lajmin e kanë marrë vetëm nëpërmjet mediave dhe se familjari i tyre pra nuk ka qenë asnjëherë një person me precedent penal dhe ka qenë familjar pra gjatë gjithë kohës dhe nuk ka pasur asnjëherë probleme në lagje. Sigurisht tashmë duhet në fakt me këto kamera të sigurisë të cilët janë tashmë të sekuestruar nga ana e policisë dhe të siguruar nga Ora News, në vazhdimsi do të ketë mundësi që edhe nëpërmjet kronikave të transmetuara sigurisht do të ketë edhe një itinerar pra për të përshkruar itinerarin e lëvizjes së 34 vjeçarit. Me qartë, Edison, faleminderit për këto informacione, do të lidhemi sërish nëse ka të reja të tjera.